janë trafikantët, janë biznismen, por në kryen ju, a e kuptoni apo jo, se të ndodh, pse janë ata njerëz në shesh? Pse janë ata? Vetëm Gjika me Alin kanë vizur 50 ton kokain. Të paktën 7 miliard euro. A i shifni ju ndërtimet dhe një gjoni do të them një gjë këtu. A e Altin Toplini ta dini këte, në dosjen e Sali Berish, ka krye aktin, njëri për akteve më të ulta që mund të krye një hetus. Ka publikuar, ka bërë publik, emrat e 3 fëmijëve me autizëm. Asnjë nën, asnjë baba, nuk do donte kur të shihte emrin e fëmijës tij me autizëm në mediat e vendit. Dhe pse i publikoj, thoni ju? Sepse vajza dhe djali im sponsorizonin familjet e atyre që si njëtin fare, po i paguonin shpenzimet në qendrën e autizmit, të cilën e drejton bashkëshortja ime, dhe këte e drejton për 20 vitesh pa asnjë shpërblim. E drejton vullnetarisht. Dhe këte ky Dumani i juaj e konsideronte konflikt interesi dhe korrupsion, se po paguonin 3 fëmijë. Fëmijët e mi, 3 familje të, si të paguajnë shumë biznismen dhe familje tjerë, njerëzit të nevojë. Kurse tani, ky Duman, që mund të vesh 100 epitete, po se prishgojnë, fshe emrin e Engjëlla Gaçit, fshe emrin e Olsi Ramës, fshe emrin e Damian Gjiklurit, të cilët ishtin delegata e tij. Damian, tani edhe po s'ke qenë të gjithë për t'ju thonë. Bëj besa të duash të nuk ta besojnë. Jo, nuk ta besojnë, se ka mund fajnë. Pra, fshe emrat e këtyre, dhe ata janë me fotografi, janë me film, janë me video, janë me zë. Shikoni tani. Dhe kush është tani fashisti? Kush është stalinisti? Qytetari që proteston në rrugë për të drejtat themelore, se pa që një qytetar që u zvarrit sikur të mos ishte njeri, qytetari që proteston në rrugë, sepse në një dosje, në një zonë të mbrojtur, dosja ka zero transparencë, sepse kërkon të shohë insinatorin e Tiranës dhe nuk e gjen kumë, sepse kërkon të shohë impiante ujrave të zeza të Tiranës dhe janë $120 milion të zhdukura, sepse kërkon të di si u bë Edi Rama me sarajet 720 metra themelet gjata, më gjata se presidenca e Republikës, dhe kopshtin 8500 metër. E kuptoni apo jo? Dhe ai zhduket në parlament. Dhe këta mbrohen, dhe du them tjetër çfarë po bëjnë. Belindën po e përgatit
për Arati. Cili nga ju ka shoqëruar Belindën? Cila nga ju në skafe, në udhëtimet e saj në Greqi me skafe? Do dilni, se kujtoni ju se deti nuk ka sy. Edhe deti ka sy. Ja u themur ju, dhe ai po pret të kaloj dhe pak që ta Aratis Belindën. Ndaj dhe skapi i partisë nuk lëshon, nuk e sjell. Bën sikur e sjell, po jo nuk e sjell mandat arrest e saj për s'dyti. Jo, rrënit qetë, nuk e keni këtu. Nuk e sjell, se ajo po përgatit me ikë, a më thonë. Ku e keni Argaçin? Ku janë? Ku janë? Ku është edhe fuga? Ku janë? Ku i keni të Aratisurit? Ata që po protestojnë janë herojt vërtet. Ata janë herojt e vërtet të këtij populli. Dhe lëvizja e tyre, ai të fshihet, se s'vjen parlament. Të fshihet, dhe ju mashtroni. Ju them unë ju. Mendoni se Parlamenti Evropian jo i damkos, mos gënjeni shqiptarët. Sigurisht, amandamenti që atakonte presidentin Trump nuk u lejue, edhe i përgëzoj ata. S'është lëvizje anti-Trump kjo. Kjo është lëvizje për shtetin ligjor, për transparencen, për ligjin ndërkombëtar. S'ka asgjë të përbashkët as me anti-president Trump, as me anti të procedurës